Shifrat e fundit detyruan qeverinë Athinës që ta riktheve vendin e një karantinë të dytë. Nga kjo ente, çdo biznes në Athinë do të qëndrojë mbyllur së paku për 2 javë. Kryeministri grek paralajmëroi se ajo që nisi me Athinën për 2 muaj do të shtrihet në të gjithë vendin. Stokosh, jena vriskomaste panda ena. Nuk do fshehe asgjë. Përgjatë 2 muajve në vijim në të gjithë vendin do të vendosen masa më të ashpra izolimi në varësi të nivelit të alarmit. Ky do të jetë guri i fundit që do të përdorim deri kur të çlirohemi nga virusi. Athina do të mbyllet fillimisht deri më 28 shkurt. Maskat mbrojtëse do të mbahen në çdo ambient publik me detyrim. Shtet rrethimi në kryeqytet do të nisë nga ora 9 e mbrëmjes deri në 5 të mëngjesit, ndërsa në fundjavë izolimi zgjatet nga ora 6 e pasdites deri në 5 të mëngjesit. Çdo qytetar do të duhet të marrë leje për televizor përtej këtij orari, vetëm për vizita mjekësore apo për ilaçe në farmaci. Marketet dhe furat e bukës, si të vetmet aktivitete që do të qëndrojnë hapur, do të punojnë deri në orën 20 të mbrëmjes. Dyqanet e luleve do të lejohen vetëm për festën e Shën Valentinit, ndërsa baret e restorantet nga sot janë mbyllur, edhe mësimi do të vijojë online për një kohë të papërcaktuar.